Se di që ka konë n'shpi tuj, o sultan. Po te a e nive që thaj, 20% janë të mijat. Aty o tu u fol milioni. Ku po shko mëre? Ua në dytin kat, që ata i jojnë paret. Ku ki po me ti një paret në kushi? Hajde, hajde, herë, se të shpejt. Valla çka të vishtë. O ta mbon! A mbon! Molja ho sharmota. Veç, ve atë është kishë. Konta. Ve atë është kishë. Tualet, langsam, langsam, langsam. Geht hoch. Wallah, blick عندك. Ja ho sharmota. Achter, Ja, ho sharmota. Blick عندك lieg. Ja, Veç Mann, ja. kishë, der. Der, sag, der. Verstehst du kein Deutsch? Der hat, steh auf bitte, langsam. Auf Knie, auf Knie. Heute auf Knie, Hände auf Rücken, Hände auf Rücken. Leg mal weg. Nimm, nein, warte. Bruder, das sind irgendwelche kleine Fische. Die kennen dich nicht, keiner hat die geschickt. Die haben Fenster aufgesehen, die haben gedacht, schöne Haus. Të më më të mu najsan. Jo, Qam kur që kini. veç erdha me të pyet tash mos rastësisht po del në sen. Jo, valloj, s'muj më të nimu sandwich. Qa ki mu bo, ma bo? U kry. A bo, E bojna sa dërges. edhe mos e bëjkin pune. Se na ju kapi ma shpejt si El Kaoja gjamonit. Kry kjo, ka punë. A kry, nesër ju thirrën telefon edhe mos më therni ma ma lodh bëdhën ta natën. Me më nxjerr gjatë ka poshtë naj. Shpejt shkoni, direkt. U kry. Hajde. Ata në Nafe. Krejt ti e ki vojt. Për çka më i kom bojë? Krejt pojt e kite. Për çka më i kom fajë? Krejt pojt e kite. S'kam bo mëre tina, s'kam i bo prej se ardha. Veç probleme, veç telashe. Ma prishi me punë e me capata ma prishi. Ka peticion edhe e pituj. Delën për hotelit. Qa ki mësh? Qa e tranu la, ki Prej fel në gryt. orë ti, ma ke këtu jetën 300 gjarë në shkollë. Kesh ti me vjën, ke bo hajnë. Es piktuit, por e ki gjojnë një sel tjetër, es piktuit. Qa gjetë mëre, ej! O Dardan! Sa mirë plak, ti për mirë zamëra. Prema? Po, to zamrën, faleminderit. Shumë i shke ngjyrë, ma mirë që e ke qesh, shto se dyqys në dolta së më ka qenë ngjyra. Po, bre. Ose ti e mboluq. Jena volja. E co po bojmë, e që jem? Heq, sa në lloj shështo punë. Se sa në gjithë ditën. Në trajnir edhe është në të tuj marrë në stop aktive. Këtë jetën ma ka këtu 300 gjarë në shkollë. Shka u bo kështu me mu. Ball mirë im konë që atë, armasur kom dit me lidh. Knau, këtë punë ti kom dit. Bile këtë më ngrit në detyrë shefi, mu mbo menaxher e këtë atyve. Erë, kjo farë minu, këtë ma prishi jetën. Rrogën e kom pas 1800 euro. Me bo me 1800 euro, vëlla. Ki qa bën? Na i trek atë? Hiq sen. Kallzom ti çka ka tre. Sen, vëllai, që shi din senët, se kështë s'na karu më po moti, po e din, kena fol. Me sultanin senët që është të njej. Ma shumë s'po folëm, se që po folëm, kur po folëm, pe din llugë, edhe vetë. Si ka shku ani në Gjermani, ai, kur një me u ftof. U ftof, bre, po dyqysh s'pe di. Përveç u ftof, edhe sillet shumë që det, shumë edhe gjithë dyqysh i ka dhe arsyetime të njëjta, po din folëm 2-3 minuta, ma bën se po foli dhe qështu, jo po kam shumë punë, apo dhe thoj ti u shku ku me di çka me punu. Po, Kryetare Si Gjermani, jam. qa po di. Po si faj, se një njeri që do për me gjenë ku, po ai nuk e di qa të ndodhë në to Po bash, amo është esenca që okej, nështë nuk gjim ko një mrena ditës, mrena një ditës, di so herë. Po pak të një herë mrena ditës duhesh me gjetë ve ko, apo den. Po, Nëse, një ma, a din qa ka ndodhë? A po den kë shoku i tina? Mhm. Qysh ja ka nisë shumë, apo më duket as pe di, po është ka sillet shumë që ditë shumë. A po den se sa u konsultoni dhe qysh gjithë o sillsin ma në distancë, ma dy qysh tash si po ma sill si diçka, po kuptoni. Duket që është, se di që është diçka, po më duket, po diçka mu ka ly, a po den, dhe s'po heket. Mos e ka shi sultani me të provoku, me këqyra për traktona, që po bën teknia. Jo, be se besoj, po thua, Po thua vëlla, se kry jam provoku një luq. Apo ta marrë manjem? S'pe di, se pas na menu. Bashkët të pas na menu, vetë të kuptoj shoh se po sillet qyshtu. Që është po ma marrë manja se ai ke vrejt, që e krejt shoqënia ka njëherë që s'ti që shkon shoki vetë jashtë, direkt i gjuhen ta në vetë. Edhe pse kur të menoj s'di qysh sultani shumë ka ndryshu, a po din. Po që ato po tha, mos e ka shti ai me provoku. Ka mundësi amo bashkët se pas na menu qështu. A që s'po folë ti me sultanin, unë ja qitë për rrotlla. Po s'u mi thona. Amo për rrotlla, jo me i thonë direkt. Mi nxjerr Ja, ashtu s'mo, jo nëse i them, i them direkt. Unë pse s'pe thirr me thonë? Me thirr tash s'ma qel, po... Veç kur të foli me to më thonë, vëlla. Thuj, nxjerrë fjalë. Jo te. Amo dy qysh, nëse e ka bo qëto shumë pa lidhje, a shumë bona nervoz me to. Po dhe s'ka kuptim ai me bo dhe që shoku vet, që rrenton kohën me to, me ja bo qështu. Ndihmu i shokut vet, po mas porit se ka nevojë me ma bo mua, a den. Po, Qysh unë ati nas po ja bëj, që i ka ndryshu sjelljet gati krejt prej që u shku Po që e atje, po më çudit sepse si ka shku ani, ai veç ka nisë mu tu distancu, me të hol keq, tu sill keq. Bash. Që është që kum tregon ti për një është e Po vëlla bash, pe veti mirë e ki. Hiq, s'kom menu qa the ti, a din bash mirë u bo që folëm, se se kom menu qa ashtu, a pe din veç të isha ku me dit qa ashtu sill kështu, se s'është që më ka ra kështu fort, edhe për një me para sultanit ka pos kështu sjellje tjera, po din rreke ma serioz, rreke ma... Po do e një, e një, unë ato, Po, po shkoj ti në banjo veç pak. okej. A ma një cigare? Sa është që të s'lanë? Qes, kejt jashtë e qes. Jo bore. Ha, bove që e kom ma mirë, qysh po tham une. Hajtë, mos më lau. E di janë shumë më mirë. O s'po më ngon ti mu. Se me m'ngu ti mu, na i kishim pas do punëtor tonë që të veç me na dhez cigare. Po ti, se po ju thu, ish bin Albana, me njerë po tuten, ti po mani natë këtu me mu. Edhe të ke punët na bashkë i kena hi kësaj farë pune, që më hi unë e vetë. Ashtu të ardhë marre. Alla hila ashtu të ardhë marre. Që s'po të vjen marre në qëtë mënyrë mi që u shok të tu më më provoku mu. Se të në shok mëre? Urdhna, cilin shok? Qatë shokun të në latën. Qka la? Veç marre do të me të ardhë, heq asnjë diskutim ma shumë se du. Allo, që e do bo? Dush më ma kry një punë në Kosovë. U kry. Hajde. Shkjo është se lej. E të u aty dhe. Vëllai qes që të të up kop. Do lujt. E shiko punëtorja, po me rujti 2000 copë, vëlla. Ke pas edhe të jam kejt. Një videoklip për liku daj. Shumë. Nëse për videoklip ja vlen ka dhe ma shumë. Po thua? Po po. Shosh. Ke ja vlen edhe ma shumë. A se të punë, ko, hajde çka vëlla shko. Po. Kemi ku interesishëm tash nesër kësmet duhet, ose sot për nisim, mas miti, sot për nisim. Për Zvicër. Ti din, Ai ke gjetë, që kem. ai ke gjetë kurbanat. Po me promi ku morë, ishin pa dhi në veti, o Allah. Ku jam ku pa ba mu. Atë që po, s'ka mua, ja nisi do kajta mua në manaj. Tash zonë nuk unë një, thash, bëj rahat njerë, masane, thash flasëm. Shtu. Një apo jo, jap. Shka jo? Jo, më fort. Jo, më jepja 35 vjetë që ato, se janë dy vetë ata. E bëjnë për gjysë po të Po, më e bojnë. Hanaj Sultani, qysh ish marak pare, koko. Po, po, taj. Hajde se pismet, hajde se bëth njeri fill, po. Thërre, thërre. Ti thonë me të gjenë. Alo. Allo, ku je qumash? A po kujtoni se tash në boshte në do të me shku e s'ka punë të a? Uaj tjetër e lonin, gjëma? Po Alba. Që o mërë fill në qotët edhe thuj për 20 minuta marrë që të shpejt, 20-30 minuta më shumë së më banu. Lager. Lagerim në këtu, këtë di ku kam. O, ishte aty që. Hajde, hajde. Po, pjo pres. Të shpejt, ha? Hajde për hajrë në koftë. Se fa ta bujnë e lek. Po, po. Ky farë Sultani ish marak shumë pare. E bojnë ata, se dhe pa dalë penzion, janë jashtë. A më i dojnë për gjysë. 45. E që pi vend këtu, vëlla, nuk s'jam të dita s'ka jem të shkuna, që në të bëu. Sultan, ku na ke shti me Sultan? E mos thuj ku na ke shti se vetë ki dasht. Ti ku i ke dhe ty parët, jo veç mu. Ky që na nguli të kofi kesh. E. Ku jeni o bosa? Ku një tipa? A më i duel? Alo. Ku jeni o prima? Ku je ta ngulësi? Ua hapi një ngul. A, më pa patron këta, a? Sa dë? Po, po. Ky të ditë gjuhën. Volet këtë ku kat. A, naj bruda, një kështu, ja ne. Ish pa pshur në vete. I së fërti, ja, ky është i mirë. Ky, a më e kërë dzerë bëthën, që gjithë sysh, ja, shtu, ja, kështu, ja, po pajtë së kur fëmija. Pa, masi në duft e nxera. Po se shqyrë ky. Edhe kjo ka qerën e mangupit. Po thu, ha? Po, po. Unë e mangup, a? O tanë. Unë e mangup nuk jam. Për fukarallak kisha nejt në Kosovë. Atje kom fukarallak me shit. Unë e këtu i marrë me bo pare. Amo, veç mos jam shteni me lind, se s'muj me lind, edhe atë punën e femnave nuk e bëj. Tjetër shka, çka ka për pare, unë e bëj. E që keni me na jap naj punë, anani, e kryna, e mos bëni hajgare me neve. Okej, tash e keni mundësi në bo pa pare. Edhe mundi me vazhdu. E kem një porosit dhe me dërgu tani. Mos po doni me na ngul se te aja robe. Ke ma se po fol shumë, po bosh një ma, merre që të qonë, Edhe ta hemë adresën, atëre dërgoj që ta dhe foli mos e dhjeta. A që që pe thonë mja? Buni e hup që të qontë. Jo se më shku në polici. Nuk i nëzua këtë me të shkoni polici, lajmëroni. Ata kam jeku për vesh. Shtu të na, a që shtu? Qa është, është? Basha atë e thëmë, me fama e thamë një. Ja, ja, u pry. Tash jo e dene. Kjo veç fillimi. Ja dal, dal. Jo i boni, jeni të ri. Veç fillimi. Se ju atë ditë na keni ngul shumë mirë, po tash puna e çantës na me dit. A mujna me dit na çka fitojna për kësaj çanta, sa pare i marrim, a çka marrim, a. Do të me dit. Për pa holi masanene. A kena me çu çantën me autobusa, me trena, me bicikleta, në koma. E me dost, mos pe hek ju petë shumë. Që të ta sica. Që të kërë që të se bëshemi e mermi. Edhe e mundi do nisë të daj dalë. Na ju morëm telefon, ju gjojmë, sa është problem. Ku t'jeni ju i gjojmë? Ku të mërrini në ven atje në Zvicër, vjen një qikë. Ja jap ju telefonin, dhe ma një një zonin mu telefon, që atëherë ju jap një çantën. Veç e ka. Si kas, edhe kujt mara puna. Shihem, të ngulqi. Ah, qa i kena bo vetit, more sultan. Ah, qa i kena bo vetit. Çfarë ke rregullon ato? Vallai sultan. S'pa foli kurgjesh. Na veshti një punë, një rrugë po doli na veshti, sultan. Shtena ti neve me naj kafe të pi kafe që s'kom pi alo, pi që më qu pi gjumit. Shtena naj kafe vëllai jem të kthillna, tani folim, bojmë çka dush. Po më nën te me të shkune deri në Zvicër, mu pi. Po le kafen o vlla. Të kafen olëm pina dikër na e s'është kurgjë. Ja bojt gojlen që zojna qysh kena me shku dhe dhe. Atje kena me shku na me kem. Veç qëta që ka njep. Edhe nga më qa po të thëm. Ma na i gore, ma. O burr, nala më vlla me naj gore, po nala me naj kafe të pi kafe o vlla. Nale se s'muj mu kthillu nësa jem çu pi gjumit. Nale dika him pim kafe tani foli bojmë çka dush. Lem lej këto sena o vlla. Sultan, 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 kish ti ver. Ti më kish ti mu me vjedh bicikletë, Kush të ka shti, a Tim, si unë ty a ti mu? ti mu më kish ti me vjedh bicikletë, ashtë boj. Edhe mos ma bë të madhe këto bile jem të ka pare. S'pi tutëm kërkuj hiq. Edhe pe marr çantën me vete, se me lënë këtu në ata një tjerë, në zola. Ja qëtë njeri 15 sheqera dhe pet e idh. O veç emrin kafe që e vosë tije. O veç emrin kafe që e vosë. Ka si me kafe të Kosovës, o vlla. A çfarë valla këtu për një merë kafe të spijen. Po, me rëndësi çantën e kem. Edhe ta qarkullojmë. Që kemi dho me na hup ma. Kush be? Po leo burzë të në ditën jetë të mendu negativisht. Pe ku je çu pe gjumit. Veç keq me na. O burrë. Ja për të në punë e na një burrë. A veç, a veç qashtu hajt. Një herë të bën, veç një herë bën edhe mo, s'un quhesh kurrë mos në killesh. Po kapi do pare, pa lej që aty lej edhe me të kap bile kur del i ki. Me konë qashtu kallaj, kapi do pare, këshin bo kejt. Kapi do pare. A na ne të lem të pi kafe, bu mos më fol pa lidhje me sa ba. Veç të kthillna tani fol çka dush. Vlla jem. Veç negativ, të ma mush trunin negativitet, o vlla. Ajo, na ngulja, na ngulli toni. Na rrehi atë natë arabi si, si, si qetë. Qa me bo, pështu mirë, as një gritë në ftyrë, hec. Pa të na fok. Njeri me nuvën. A, se ja kthejna. E pa lje punë e mirë atje. E boni tani punëtor të mirë. Futja. Ku po kafe e keqe, bu? Ka, po e jeth. Hë! Allah? Ande, a, këtë që i këna funu, po, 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 më regjë gjë, kjo s'po një. Ja, vallaj, se, ka të do dorë, tash të i pytë punë. Po, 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 brur. Po, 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 kom thonë se ti bëj t'i kthej. Po, më tani kur dush takohemi. Po, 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 de brut, po më kanë vy vallaj se s'ti kisha lyp. Po ku je o burr, ku? Po që po vi, që, qato rre, qato, çu be çu, çu, hajt. Pu. اوه لقيت احلى شنطة، oh my God، بدي انيكم اليوم. Ku janë? Ariande, unë. Qa bo brand në atë pore, në atë pore, në unë ja kojshan, që të pore e me da. Jo, po, kom di që ka ndodhur problem. Se, ja, dje ke pas me po po të më. A e di që dje kom pos me një pru fos s'kom mujt o vlo. Se vëlla më nervozon, ti kom ja po të bësh me të bë mirë. Po po, që atë pore me ka, ame, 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 Do ame. mia janë, s'ko lidhje. Se Se ti bëj o vlo, unë kom thonë që ti dho, ti dho. Po ato ma mirë me dha, po ma me la vend për këtë herë, jo shtë. Hajde, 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 bajnë gjeri sëm. Hajde. Ko nervoz të ndonjë, o vlo. Po le bre bu mos e bë nervoz ti, a ja ktheve Po pa. nervoz vetë ja pe, vlo, ja s'ke pos dje, ja ke pos Kur, dje. në rëndësi e pe pare të dhe herë. Hajde, të shojmë që të bëj. Sa unë dhe ku e ki, vlo. Po ku ku e pas na harun kafe. More t'ja harun Ku kafe, na i harun kafe qanë. Ku ke lona burr? Ku Ku që to për burë ku mësu qanë. More harran çadra i lup. A di sa, di sa, sa, molle i lup, po po do, nga Që tu mërë burë e lashën e qanë më kanë ata kanë bjellë, ta se këta hajnë. më mojës. Fol ti me kamarierin se din gjermanisht. Ruda. Ma je tashën, hirë. Vos më në çfarë? Sa shta qysh, sa shta Mo që të qanë, mërës ma i në tashën ta qim sa të nonë. Mo ti në këmë birë ka të më në shtim burë. Da ma qanë se ti na kusot të hajnë. Qka shit? Qka shit? Qka shit? Dhe s'të në shefin ta shqip sha tonë. Pa shefi që këna ka shërbi o birë. Që kjo Pa ka shon ti qanë. mos e lek këtu, vati më i morë. Qyra të varë qontë të hamamit. Was ist los? Warum macht die Stress? Vos më në tashë bruda. Welche Tasche? Më në tashë bruda, Hör mir nëse zu! hirë. Nicht so Stress machen hier, hast du mich verstanden? Më në tashë bruda. Wo meine Tasche, wo? Welche Tasche? Bruda, diese Tasche from Tony. Welche Tasche? Më në tashë bruda. Wo meine Tasche, wo? Welche Tasche? Toni Tasche. Toni. Ja. Toni ist ein Freund von mir. Okay, alles klar, aber mach nicht so einen Stress hier. Verstanden? Ich gucke, ob eine Tasche hier hinten liegt, aber hört auf, nicht so Stress zu machen. Verstanden? Qka tha be birë? Po sa shpe vjen o birë. Se këta njuhin Tonin kej. Shoh, s'na ka brek me sa. Hier, ist Tonis Tasche. Danke. Danke bruda. Bitte. Ist Tasche gut? Alles super. Gute Nacht. Lokacioni qëtu po thot, Po parë be qyva. Parko Dardan se na dërgesim të qu, në restaurant s'ka mujt me na thirr. Hajde, rënd. Hajde se sa po tut na. Po unë më jem tu tut, po veç inshallah s'na bën farë prite si atëherë. Ka dhe farë kodja me fishkllua, me bërtita. Rejthën se pak të shiru. Normalisht sot dosh me kom tash e. Pa pas një femër me dorë në marrë në. Një femën për, unë hala s'kom pa femën. Por një femën, por një femën. Ne, mos, mos po mos, mos e këshë, mos e këshë. Inshallah sa e civil. Hallo Jungs. Kommt ihr von Alban? Ja? Habt ihr was dabei? Gib mir die Tasche. Nein, anrufen Alban. Ich soll Alban anrufen. Ja. Alban? Die Chaoten sind da, die wollen mir die Tasche nicht geben. Alo. Po Alban. Që kjo është, ha? Hajde po. Endlich. E krym dërgesën e parë. Po të isha më së tët. Ta shkojmë si morim po. Ne ke, ha. Okay. Ruse ka vanë. Do ketë bordha. E të ca më të që. Po, mirë është. Atë se merren ta tipat, poli ma vonë. Haj. Ku je më Alban? Që e po bashkë? Du erta, Erdhëm. Punën e krytëm. Ja po njeva, shumë mirë. Që tash bërim ke knos, e para herë që ki bo një punë që duhet. Po atë të më thonë me, nuk jam i baushtellit. Në baushtell kom nejt me gisht në gojë. Po, po në ditën. Po këtu për pare, ash. Ti këtë një. A mund se ku, a këto se kësha di qa këndore, moti me pa ditë kësha këndu më ta. Shport. Tash, pe din, do më thonë, na punën e krytëm. Po, për shka erë tash tu? Herë me marrë pare, që për çka erë. Sa pare? Pare që e këna kryj punën. Keme tu, e tu, ka që përdhi ca jure, pare s'ka. E me së ajo kom veç provë, më qyrë qa vë bëni, apo mund me kryj puna, jo, a. Tash kem fitu dhe besim juve, po e tonin kom folë, pa punë sa doni, i qeni zëtë, mund me vështu. Pa, që si hejo konë veç kështu, me këshyrë, a e një tak për të puna ju. Që ju do e dje për vetë një punë po shtelo njerëz. Alban, e din fort mirë se çdo punë që kryhet, do të më pagu Alban. Po, ama që kjo puna nuk paguhet, e dim pse. Që ja kum edhe juve ju një mua dikun, edhe janë një me një. E Alban, na këtë punë e këna vo për pare, dhe na shta bojna për. E këna vo për që. Po po na, po dhe vazhdojmë, s'është problem. Më thonë që për se punën e parë që e kryq tash nuk ka po. Ja, ja, ti, i porët në na e vonë, edhe mirë bile, edhe na, edhe si kum bëhet. Por të vesh, unë e shqipëm do të folë, pare s'ka. Që s'ka pare? Dhe më thonë, turën e dytë vazhdon me lek, për s'ka. Alban, na nuk dolëm prej shtuhit, pa na e do pare. Që si si s'dolim? I del edhe E, ka dole, Alban.